Bujar Kasapi, fermer nga Karbunara i Lushnjës, se ka mbjell domaten vetëm një muaj më parë. Dhe pas 40 ditësh prodhimi është gati për treg. Mjellëve sërë si vjetën kemi bërë në datën në 2 dhjetorë. Kemi shfrizu kohën se ka majtë gogja si vjetë. Në sa vite tjere kemi mjellë në 10 dhjetorë, në janar ose në 5 janar. 20 gradë Celsius shënon temperatura brenda serrave diellore këto ditë ngrota. Shpejtësia me cilën po rriten bimët po kalon parashikimet. Për të shfrytzuar kohën e mirë mbjellja edhe në fusha po bëhet disa javë më herët se një vit më parë. Është i hershëm prodhimi këtë? Shumë i hershëm, shumë i hershëm. Sa muaj duke krahasuar më një muaj edhe ditë para me të vjetshmen. Por fermerët i tremben vetëm ngricave. Ulja e menjëhershme e temperaturave do të sillte kalbëzimin e prodhimit. Mund të ketë shira. Aty çik problem të kalbëzimit. Për momentin koha ka majtë shumë mirë, ekstra. Këta fermer shpresojnë se do të nxjerrin perimet e serave një muaj e gjysmë para afatit. Gjithnjë nëse nuk do të ketë ftoje të menjëhershme të motit.